Nga dita e sotme kanë filluar të funksionojnë autobuset privat pasi që kanë arritur marrëveshje me ndërmarrjen e transportit publik. Transportuesi Oliver Petrushevski tha se është arritur marrëveshje me ndërmarrjen e transportit publik Shkup dhe se sot janë paguar 80% nga borxhi i përgjithshëm, gjithësisht 40 milion denar. Ne do t'i kthejmë linjave tani. Dy pakot që kanë bërë vetëm një rrugë mëngjesin e sotëm, tashmë po aktivizohen nga garazhet që të fillojnë të vozisin dhe t'i shërbejnë plotësisht qytetarëve. Petrushevski gjithashtu theksoi se tashmë ka disa diskutime për çmimin e kilometrit dhe tha se presin që në seancën e ardhshme të parë të Këshillit të Qytetit të Shkupit, kjo të vihet në rendite. Presim që në seancën e parë të qytetit të Shkupit të vihet në rendite. Këshilltarët e qytetit të Shkupit do të vendosin nëse do t'i pranojnë kërkesat tona që kilometri të jetë fitimprurës, të mund të renovohet parku i autobuseve në të ardhmen dhe t'i paguajmë shoferëve një pak më të mirë që të mos na ikin. I pyetur nëse protesta ishte rezultati i trazirave politike në pushtetin e qytetit, Petrushevski tha se ata nuk janë politik në asnjë mënyrë dhe se janë vetëm në kërkim të parave të tyre. Partii